deputeti është i pranishëm, ai qëndron në karrigën kryesore të ekzekutivit dhe quhet Edvin Krystaq Rama. Është ky zotëri që e ka shtruar këtë parlament me kriminelt që ka futur në te në një nga tempull demokracie në tempull krimi, se këtu nga do që të hedhish syt, të del një si aju që je po mlidhemi, po më thoni mua, çfarë ka më pak, udhëheqësi i kanabisit, që zhyti Shqiprin kanabis duke bërë propagandë, ta legalizojmë si vllau i tij, Koto Kokdhima, çfarë ka më pak, Paulin Sterkaj që godet me qytë revoles në kryet detyrës kryetarin e partisë demokratike. Qfar ka me pak? Qfar ka me pak ju lutem, këta? Ju lutem. Jo, ju lutem shumë. Kemi një problem procedural edhe me çështjen e kohës. Procedural, pikrisht, po edhe me çështjen e kohës. Më fal. Qfar ka me pak ai që i nis bolonat bashkë me Amerikën ditë për ditë drejt Italisë dhe e kanë bërë Shqiprinë Kolumbi? Qfar ka me pak aju, që bën terror mbi mediat e vendit si kur në njërë histori? Shko e pyt, pak, 24 Newsin, pyt pak Top Channelin, se qfar terrori kanë përjetu ata dy ditë më parë, vetëm e vetëm mos deklaronin se janë vra, janë qëllua tjerë në borën e komisariatit dhe brenda ti. Këtu është bërë absolutisht strofull e krimit. Ka një kërkes për ju, të nga opozitat të drejt, për dan të heqen për të paraqitur prokurori për shkak të një akuzë që ka dalë nga firma e kontraktuar nga qeveria. Nuk kalohet ajo me mashtrime dhe dokumenta, ajo kalohet me një zbardhje të zvërtetë para prokurorit të përgjithshëm. Kemi kohë për ta sqaruar këtë dhe çështjet tjera. Ja, pra, të shprehemi për këtë patjetër. Kto janë? Patjetër se kemi një afat kohë. Unë mendoj që të paktën çdo shqiptar ka të drejtë morale sot për ta mbyllur këtë gjë se është procedura, që në çdo fjalë që të thuhet për Armando Prengër, të cilin e përdorte në mënyrën më kriminale, Edi Rama si kamzhik kundër deputetëve këtu, kolegët e tij, të përfshiroi vetëm Edi Ramën. Fund në krye, kreu në meduzës krimit, kreu në krimit organizuar, kreu në bandave në parlament dhe në administrat. Atere, ju lutem, vazhdojmë procedurat. Deputeti nuk është prezente dhe pse është njoftuar. Raportin, të lutem. Deputeto, ju lutem, zoti Sterkaj. Ju lutem, zoti Sterkaj, ju lutem. Mund të kërkoni fjallën më pas. Dakor, vetëm për dy, ju lutem, vetëm 2 minuta dhe do detyrohem të ndërpres seancën që se do vazhdojnë kështu. Ju lutem, vetëm 2 minuta replikë për zotin Sterkaj. Zoti deputete, lutem, me qetësi, shfrytëzoni kohën për replikë. Kjo është njeri që shpif, kjo është njeri që manipulohet e manipulon në opinionin publik. Unë du, fjallën du, unë jam babë dhe fmi. Ju lutem, lupi një kone replikës. Kur një tembe s'kam qenë inkriminum, kur një tembe s'kam pas lidhe me krimin, e kam godit atë, e këtë burë është manipulatori maj malë që ka Shqipëria. Këtë nuk polen kur kënë, sepse ke jeni fajtor ju, që se keni bura bu para përgjësijet për koncesionet që ka vjellë popullë qiptarë, për naftën, për bakrin, për kromin. Gjitha të zvepra që këj ka të rathu Shqiprinë e Shqiptartë, edhe me faturësin më të madhe këtë njeri, vjen këtu edhe akuzon, dhe të kego ditë me pistolet, manipulatorët e pëdës, që humën zjelët atje, që i godit i malësia madhe, se janë njerëzit matë inkriminum, që i kam pas një e përbal, njerëz të armatosën dhe i në fët, e të drogum, e të pishëm, që këj kështë vu për para partijës socialiste, për të banë qdo gjavës, për të marë mandatin. E kur kjo e pau që i humi mandati, fillon akuza se gjithmonë kena pas një replikë me doktor Berishën.
Por s'ka guxu kur me fol për mu. Se din që unë jam një autor që di shumë gjana, jam një person që di shumë gjana në jetën e ti, në veprat e ti, e të familjes ti. S'kam dash kur me përdor emnat asnjë familjari. Ky njeri, fëmijët e vi, ti i ka, ti kriminum, dejnë fët. Kur s'kam dash me thënë, po e them sot. Ja di me vepra, e me prona, e me grabite që i kanë ba vendit tonë. E kjo më shetson edhe për ty, ju, zotë i kriministët. Që nuk bani të dokumentacionin që ti njeri me mëllkojnë, e ti shkoj drejtis, drejtis, kjo dhe familja vetë. Po kjo në anën e në akuzën, kena fëmijët e shpia, në pysin fëmijët, o babë, i tjilje ti, po kështu janë tanë depotet, keni inkriminu parlamentin, sepse është drejt këtu s'ka faj biznesi. Tu ka faj politika që ka vjetë biznesin, ka vjetë pasurin kombëtare, e sot ma të vlerë monetare që ka një vend dispozicion, edhe të inkriminimi që shëjës. Sot kam një akuzë nga Marcia Madhe, nga një ish kryetar komune e një ish drejtar. Ju lutem, zoti Sterka, ju lutem se përfundoj koha.